Si gjujmë të dy shpulla njëri tjetrit. Të gjuaj ty. Ti do të hapësh tabak tash. Ja pas. Çfarë kanë në hare kështu? Nëse na se paskam bë. E paskam bë kështu 1 2 3 4 5 6 7 8, më kapen çunat me goc 2 3 4 5 6, si çfarë bënin kështu. Po dy rreshta përballë njëri tjetrit. Ne kemi më të bukur. Po kemi përqafime, mezi po presim. Mezi po preti? Jo, jo unë, mo jo. Ne mezi po presim, ne ti po flet. Ne, më në fund ti po flet, po thotë një gjë tjetër. Ai bëri këtë surprizë gomari. Dhe nuk mori përqafim. Ka shumë dashje përqafimin ti. Bëj unë gjë të unë bëj një koreografi një minutë. Ti dole kundra prime. Kupidi. Po ti, Kristi, po ti, mezi po pret që të përqafohen këta në fund? Edhe unë po jo. Po jo. Po, është. Ne që jemi ne. Pra, ti bëre kaq surprizë pra. me aeroplane, me lule, me gjithë. Ky ishte kundra, ky ishte kundra, ç'ne kaq pro. Jo, përqafoj. Po qyqi ti. Ç'ne kaq pro. Jo, një Ti që ishe kundra. Ç'ne kaq pro. Në fund. Po shyqyr, faleminderit Seli. Sa pra, faleminderit ty se këto tjerët. Këto tjerët fare zero. Sa shkurt i re, ta kishin bërë që në fillim. Ke një muaj ti.